me titujt kryesor të këtij edicioni. Rreshtit e shiut që kanë përfshirë të gjithë vendin kanë shkaktuar probleme në disa akse rrugore. Në autostradën Tiranë-Durrës është bllokuar qarkullimi mjeteve pasi niveli i ujit në Karexhat ka arritur mbi 70 cm, ndërkohë që situata paraqitet problematike edhe në qarkun e Lezhës, Vlorës dhe Gjirokastrës. Për shkak të përkeqësimit të motit në të gjithë vendin, Ministria e Arsimit, Sportit dhe Rinisë ka vendosur të pezullojë procesin mësimor ditën e premte në të gjitha institucionet arsimore para-universitare. Kryeministri Rama ka sfiduar kreun e Partisë Demokratike lidhur me akuzat e këtij të fundit se qeveria do të paguajë 400 milionë euro për inceneratorët në Tiranë, Elbasan dhe Fier. Rama tha se nëse akuzat e Bashës dalin të vërteta, ai do t'jap dorëheqjen. Kreu i Partisë Demokratike nuk u përgjigj sfidës së Ramës përveç se ngatroi mbledhjen dhe shumëzimin teksa bënte llogari. Prokuroria e Tiranës i kërkon Komisionit Qendror të Zgjedhjeve t'i vërë në dispozicion dokumentat e depozituara nga Partia Demokratike mbi financimet në fushatën elektorale. Bëhet fjalë për dyshimet se Partia Demokratike i ka paguar $1 milion një kompania amerikane lobimi për fushatën e zgjedhjeve të 25 qershorit. Partia Socialiste deklaron se do të kallëzojë të hënën në prokurori Lulzim Bashën për lobim në dëm të Shqipërisë. Sipas Bashës, kjo është zhurmë për të mbuluar skandalet e kësaj qeverie në përfshirjen e trafikut të drogës. Bullgaria, e cila që prej janari do të kryesojë presidencën e Bashkimit Evropian për 6 muaj, ka bërë të ditur se do të ndihmojë vendet e Ballkanit Perëndimor për afrimin e tyre në Bashkimin Evropian. Shtetet e Bashkuara të Amerikës kanë kërkuar më shumë sanksione ndaj Koresë së Veriut pas testit të fundit raketor. Zyrtarët amerikanë paralajmërojnë se nëse shpërthen lufta, regjimi i Koresë së Veriut do të shkatërrohet. Këto janë qenë disa prej zhvillimeve kryesore. Natyrisht në qendër të vëmendjes është situata prej motit të keq në të gjithë vendin, në Tiranë gjithashtu, por dhe në qytete të ndryshme janë shkaktuar gjatë ditës incidente të veçanta me qarkullimin rrugor. Ajo që presim është si do të vijojë situata gjatë orëve të natës ku parashikohet edhe rreshjet më të dëndura në fakt. Rreshjet e shiut që kanë përfshirë të gjithë vendin, siç përmendi kolegu Paruca, kanë shkaktuar probleme në mjaft akse rrugore. Në autostradën Tiranë-Durrës për shembull është bllokuar qarkullimi i mjeteve pasi niveli i ujit në Karexhat ka arritur mbi 70 cm, ndërkohë që situata paraqitet problematike edhe në qarkun e Lezhës, Vlorës dhe Gjirokastrës. Policia rrugore ka marrë masa duke devijuar qarkullimin e mjeteve në rrugën dytësore përballë me karburantin. News24 mëson se në autostradë kanë mbetur shumë persona të bllokuar në ujë në automjetet e tyre. Po ashtu situata paraqitet serioze edhe në zonën e Laknasit dhe të Valjasit, ku rreth 12 banesa janë të përmbytura, përfshirë këtu edhe komisariati numër 5. Po ashtu situata paraqitet serioze në zonën e institutit, ku Lana ka kaluar 2 trasete e rrezikon të dalë nga shtrati. Situata e vështirë vazhdon të mbizotrojë që përmendëm në autostradën Tiranë-Durrës. Këto janë pamjet që dëshmojnë situatën. Ka ndërhyrje të forcave të armatosura. 3 motopompa të komandës mbështetëse mbërrin në afërsi të kthesës së Rinasit për të bërë të mundur largimin e ujit, ndërkohë që grupi ynë i xhirimit është gjithashtu në vend ngjarje duke përcjell her pas here edhe pamje. Pra ndodhet në autostradë dhe her pas here na ndihmon me pamjet filmike. Edhe grupi i xhirimit është gjithashtu i bllokuar si shumë qytetar të tjerë që kanë mbetur të bllokuar përgjatë kësaj autostrade. Në Shkodër, forcat e ndërhyrjes së shpejtë dhe strukturat vendore të policisë kanë ndërhyrë dhe kanë shpëtuar 2 persona të cilët po rrezikoheshin nga dalja e lumit Kir në fshatin Bardhaj. Moti i keq dhe mëshira ka krijuar probleme edhe në Lezhë, kryesisht me mungesën e energjisë elektrike. Fshatrat janë më të prekurit nga kjo situatë, e cila ka nisur që sot paradite. Si pasojë e defekteve të krijuara, kanë mbetur pa energji elektrike disa zona si Barbulloja, Rilla, Torovica, Zadrima, zona Kalmetit dhe ajo e Ngrejit.
Linja e tensionit mesëm që furnizon fshatrat të Torovic, Malecaj e Koljakaj ka pësuar dëme të konsiderueshme, duke vështirësuar furnizimin me energji të zonës edhe në ditët në vazhdim. Në segmentin në Librazh dhe Elbasan, në vendin e quajtur Kthesa e Murrashit, pati rëshqitje gurësh, rëshqitje dheu ka patur edhe në Gjirokastër, në fshatrat Çajup, Fushbardh, si dhe në aksin Jorgucat Muzin. Tek vendi njohur si ura e lumit Postoblok, pjesë e aksit nacional Gjirokastër Kakavi, është blokuar nga ujë, 7 familje rome do të evakuohen, pasi banesat e tyre rrezikojnë përmbytjen. Pro i Çullës, Bilagjën Gërhot, ka pruret shumta, rrezikohen atje banesat. Për shkak të motit, u pezullua lëvizja e trageteve të linjës Saran-Korfuz, ndërkohë në Vlorë dhe në Durrës vijon të jetë i pezulluar lundrimi në det të hapur, si dhe ka vonesa në mbritjen e trageteve. Në Shkodër janë përmbytur rreth 90 hektar tokë në zonën Ana e Malit. Lumi Kir ka arritur prurjet, ndërsa si pasojë e motit ka patur mungesë energjie në Rethina, Postri, Bërdic, energjia elektrike mungon edhe në Velipoj, e përjedhoj 2 hidrovoret nuk janë në punë. Ndërkohë, kam Enrik Mehmeti në linjë për situatën në Vlorë. Enrik, përshëndetje. Përshëndetje, situata në Vlorë aktualisht në qytet paraqitet qetë, nuk ka rrugë të bllokuara apo rrugë të përmbytura. Kryesisht problemi ka qenë me ujin e pishëm në zonën e Orikumit, Dukatit, cilët si pasojë e mungesës e energjisë elektrike në orët e para të mëngjesit kanë pasur probleme me furnizimin, por më pas situata është normalizuar. Po ashtu ka pasur probleme edhe me energjinë elektrike, siç tham edhe në vendet e mësipërme, si Orikumi, si fshati Dukat apo dhe Llogara, ku situata tani në orët e vona ka nisur që të normalizohet, ndërsa për sa i përket qytetit ka pasur luhatje të shpeshta tensioni gjatë ditës, mungesë energjie me problematika më e madhe ka qenë kryesisht në zonën e Skelës. Për sa i përket trafikut detar, ai ka qenë edhe problemi më i madh, ku është paralizuar totalisht që prej orëve të para të mëngjesit të sotëm, ku në portin e Vlorës asnjë mjet lundrues nuk po qëndron. Edhe tragedi i linjës Vlorë-Brindisi sot e ka pezulluar totalisht lundrimin, paktën sipas informacioneve edhe në ditën e nesërme do të ketë një mungesë të kësaj linje, pra funksionimit të kësaj linje, për shkak se paktën sipas informacioneve të para dhe nga ana e shtabit të emergjencës, dita e nesërme do të jetë ajo që do të ketë një problem akoma më të madh për sa i përket rreshjeve dhe problematikave. Vetë shtabi i emergjencës, i kryesuar nga prefekti, kryetari i qarkut dhe kryetari i bashkisë, kanë qëndruar që prej ditës së djeshme në gatishmëri, ku kanë inspektuar hidrovorin, po ashtu edhe ditën e sotme, gjë e cila sa funksionimi i hidrovorit ka bërë që rrugët e qytetit këtë herë mos të kenë problematik me përmbytje. Deti i trazuar dhe era e fortë, gjithashtu ka dëmtuar disa tabela reklamuese, por asgjë serioze, duke bërë që të paktën deri në momentet që flasim, situata më problematike ishte kryesisht për sa i përket energjisë elektrike. Në një moment në përsi të fshatit Nakatum, në qendron të njohur si Ricili, 3 familje janë evakuar në orët e para mëngjesit pasi mendoi dalja e një projë, por më pas situata është normalizuar dhe të paktën deri tani kemi marrë informacion se familjet janë rikthyer përsëri, por që gjithsesi pritet se çfarë do të ndodhë ditën e nesërme me rrjedhjet e shiut. Erik, faleminderit. Ishte Erik Mehmeti, linjë telefonike me situatën në Vlorë në këto momente që flasim, si dhe i përmbledhje të vështirësive që ka pasur më herët gjatë ditës. Një rikthehemi edhe njërë situatës që mbizotron autostradën Tiranë-Durrës, ku siç edhe e përmendëm në nisje të këtij edicioni, situata nuk është as pak e mirë, mbi 70 cm ka arritur niveli i ujit, makinat janë të gjitha të bllokuara, e shikoni edhe përmes pamjeve, edhe grupi ynë i xhirimit ndodhet në vendin e ngjarjes, gjithashtu i bllokuar, do të përpiqemi të komunikojmë me telefon me ta, ndërkohë që sipas informacionit zyrtar që vjen nga dikasteret e qeverisë shqiptare, pranohet pra se është një situatë e vështirë në autostradën Tiranë-Durrës, por se ka një ndërhyrje të forcave të armatosura. 3 motopompa të komandës mbështetëse kanë bëritur atje në mënyrë që të bëjnë të mundur largimin e ujit, thithjen e tij.
Edhe njërë kujtoj, 70 cm është niveli i ujit për gjatë autostradës Tiranë-Durrës, ndërkohë që e ndjeni të gjithë rreshtet e shiut vazhdojnë të bien me intensitet, çka do të thotë se niveli edhe mund të rritet. Ndonse në vendngjarje, siç e përmenda më herët, saktësisht në afërsi të kthesës së Rinasit janë vendosur 3 motopompa të komandës mbështetëse, të cilat po bëjnë të mundur thithjen e ujit. Pamjet që nga kanë mbritur gjithmonë pra jemi duke ndjekur pamjet e mbritur nga autostrada Tiranë-Durrës, ka ndodhur pikërisht pra në aksin kryesor më të rrahur të vendit, ajo që lidh Tiranën me Durrësin, një nga incidentet më të rënda, bllokimi për shkak të ujit dhe duhet ndërhyrja e forcave të armatosura, ndërhyrja e ushtrisë për të zhbllokuar situatën në rrugën me qarkullimin më të dëndur në vend, atë që rrugën që lidh Tiranën dhe Durrësin. Të shohim tani nëse mund të arrijmë të komunikojmë me kolegët tanë që kanë mbetur të bllokuar gjithashtu si shumë qytetarë të tjerë për gjatë autostradës Tiranë-Durrës në përpjekje për të përcjellë tek ju lajmin e fundit edhe me pamje. Ata nuk kanë mundur të çajnë më tej, kanë mbetur të bllokuar si shumë të tjerë. Kemi në lidhje të drejtë për drejtë telefonike tani operatorin e News 24, kolegun Ervin Daja. Mirëmbrëma Daja. Mirëmbrëma, përshëndetje. Saktësisht atëherë ku ndodheni, ku keni mbetur të bllokuar? Atëherë ne u nisëm për të filmuar përmbytjet për gjatë autostradës edhe kemi mbetur të bllokuar te kthesa e Kaza Italias. Për shkak se policia i ka bllokuar të dyja rrugët, edhe autostradën mbi kalimin nga lart, edhe rrugën dytësore për sensin për të vajtur Tiranë-Durrës. Dhe rruga dytësore po përdoret thjesht për të kthyer makinat që janë nga Skënderët bllokuara. E kuptojnë. Po? Me pak fjalë nuk përdoret fare autostrada për shkuar në Tiranë-Durrës. Si është gjendja e trafikut ndërkohë? Ka arrin makinat të lëvizin, qarkullojnë? Makinat janë pothuajse 90% bllokuara komplet, edhe makinat që mund të kthehen nga për Tiranë, po i kthejmë sërish për Tiranë, nga kthesa e Kamës, po i kthejmë sërish, nuk futen në autostradë fare, është bllokuar komplet totalisht. Është e bllokuar. Ndërkohë me sy të lirë a arrini të shikoni prezencë uji, Ervin? Ja, me sy të lirë që këtu nuk duket prezenca ujit, po duket edhe vargu i makinave që është pafund në rrugën dytësore të autostradës. E kuptoj. Forcat të policisë besoj, arrini të shikoni me sy të lirë nga vendi ku gjendeni? Po, forcat e qarkullimit shohim që këtu ku jemi, Vetëm të që kanë bllokuar autostradën. Po. Mirë, faleminderit atëherë për informacionin që na përcollët drejt për së drejti në studio, roj që situata të normalizohet, rruga të zhbllokohet dhe ju të mund të mbërrini shpejt në redaksi. Faleminderit. Ishte kolegu Ervin Daja, operatori News 24, i cili si shumë qytetar të tjerë ka mbetur edhe ai i bllokuar, ka rendur grupi i xhirimit i News 24 si gjithmonë për të kapur lajmin e fundit, për të përcjellë tek ju përmes pamjeve edhe situatën që mbizotronte për gjatë autostradës Tiranë-Durrës, ku ne ishim njoftuar se ishte bllokuar qarkullimi i automjeteve për shkak se niveli i ujit si pasojë e rreshjeve të shiut kishte arritur diku tek aktualisht 70 cm. Por ata gjithashtu u bllokuan pra si shumë qytetar të tjerë. Është policia tani e qarkullimit rrugor e cila po bën të mundur është bllokimin e situatës. Ndërkohë, Ministria e Arsimit ka vendosur që nesër të pezullojë mësimin në të gjithë arsimin para universitar, pra gjimnazet, shkollat nënvjeçare, kopshtet gjithashtu, nuk do të zhvillojnë mësim gjatë ditës së nesërme, siç e kemi theksuar, pra shqetësimesh për atë që do të ndodhi edhe gjatë orëve të mbrëmjes dhe të natës. Parashikimi i motit është që rreshtet e shiut do të vazhdojnë me intensitet, ndoshta të rritur për gjatë orëve që na presin dhe situata mund të jetë e paparashikueshme gjatë orëve të natës. Forcat armatosura, ka thënë Ministria e Mbrojtjes Olta Xhaçka, janë vënë në gatishmëri dhe e pam pra ndërhyrjen, ka ndërhyrë me njëherë ato në përpjekje për të hequr ujin nga autostrada
Durrës, ujë që ka arritur deri në 70 centimetra, ndërkohë që kemi dëgjuar vetëm pak më parë dhe kryeministri Rama është pyetur në parlament nga zoti Basha dhe ka thënë se situata është e parashikuar, jemi të njoftuar që prej gati një javë që po afrohet një situatë e tillë dhe masat janë marrë, por probleme edhe mund të ketë. Ndërkohë, për të njohur pikërisht me atë çfarë parashikojmë në orët në vijim për motin, nga Meteo Alb në linjë telefonike kemi Tanja Porjan. Përshëndetje, zëma Porja. Mirëmbrëma. Mirëmbrëma. Në fakt, zona më problematike deri në këtë momente, pra që nga mëngjesi deri në këtë momente kanë qenë zonat veriore, mbeten zonat veriore problematike deri në mesnatë, ndërkohë që para pak orësh është fuqizuar vranësira dhe intensifikuar rreshjet në qendër. Pra është duke zbritur po zbret në jug? Po, do qëndrojmë në qendër dhe në jug, nga mesnata deri mëngjesin e së premtes. Më pas ka paksim të dukshëm të rreshjeve në veri dhe pjesërisht në qendër, ndërkohë që jugu mbetet me rreshje me intensitet mesatar dhe të lartë deri në orët e pasdites së të premtes. Më konkretisht, të premte në mesnat presim paksim të rreshjeve dhe shtuna është praktikisht me vranësira dhe rreshje të pakonsiderueshme. E qartë. Po, shqetësimi se gjatorëve... Mund të them, deri në këtë momente si është situata sa milimetra ka rënë dhe sa pritet për në vijim? Po. Okej, deri në këtë momente, zonat më problematike ka qenë veriu, puka me 121 milimetra, priten dhe rreth 40 apo 50 milimetra deri në mëngjes, nesër, Peshkopia 57 milimetra priten dhe 30 dhe 40 milimetra të tjerë, Shkodra ka marrë 96 milimetra deri në ora 6:30 bëhet fjalë, priten dhe rreth 40 milimetra të tjera deri në mëngjes. Tirana deri në këtë moment ka marrë 68 milimetra, priten dhe 60 apo 70 milimetra të tjera deri në mëngjes. Elbasani 73 milimetra, priten rreth 60 apo 70 milimetra të tjerë. Ndërkohë, zona e jugut, deri në këtë moment që flasim, ka marrë sasi të pakta, Sjeri diku ke 27 mm, Berati, Korça, Vlora, sasi nga 15 deri në 26. Saranda dhe Gjirokastra kanë marrë pak më shumë, pasi kanë patur qënort e para të ditës rreshje ekstremi jugor. Gjirokastra 43 mm, 52 diçka më shumë Saranda, ndërkohë zonat jugore presim që sasi më të madhe të rreshjeve ta marrin në mesnat dhe nesër deri në mesditë dhe më pak gjatë pasdites. Për tjerin priten dhe rreth 80 mm të tjera, duke vlerësuar shkojnë diku tek 110 mm. Vlora pritet dhe 80 apo 90 mm të tjera, diku në 110 mm dhe Vlora. Gjirokastra parashikohet, Gjirokastra përmes Tepelen parashikohet të marrin sasi më të mëdha të rreshjeve, edhe 100 dhe 120 mm të tjera nga 40 deri në 60 që kanë marrë deri në këtë momente. Sikurse dhe Saranda pritet ka marrë rreth 50 dhe pritet të marrë edhe 80 apo 90 mm të tjera. Për ta përmbledhur të gjithë situatën, deri në këtë momente veriu mbetet pjesërisht me rreshje të intensitetit mesatar, është fuqizuar zona qendrore, vijon zona qendrore të jetë problematike deri në ora 3-4 të mëngjesit, më pas paksohen zonën qendrore, por ndërkohë nga ora 1 e natës dhe deri mesditën e nesërme, rreshjet mbeten me intensitet mesatar dhe të lartë në zonat jugore. Megjithatë, situata, për momentin rreshjet kanë qenë shumë intensive, ka patur intensitete në 10 minuta, kanë rënë 6 apo 7 mm në 10 minuta, që po ta shosh nga koncepti i intensitetit janë rreshje ekstremisht të larta. Unë besoj fort që nuk do të përsëritet shkuti 2015-ës në jug. E qartë. Megjithatë në jug duhet të kemi syt nesër apo jo, duke nisur nga nata deri nesër. Sonte gjatë natës, pra në mesnatë dhe tutje deri nesër nga ora 4-5 e pasdites, jugu është problematik. Po ndërkohë dhe Tirana, zona qendrore, do ketë gjatë natës po aq shisa që ka patur gjatë gjithë ditës. Po, Tirana pritet të ketë rreshje, aktualisht ka rreshje, pritet të ketë rreshje problematike deri nga ora 6 e mëngjesit, apo 6-7 e mëngjesit. E qartë. Më pas paksohen dhe
Konkretisht kam hartën e parashikimit përpara dhe nesër në mbrëmje Tirana do ketë sasi shumë të pakta, 2-3 mm. Shqetësimi do tjetë për zonën e jugut, ku kemi edhe disa lumenj që janë problematik atje, si vjosa për shembull. Qendron edhe në zonën përtej kufirit juglindor, pasi Greqia vijon edhe pasi rreshtet ndalojnë mes natën e të premtes dhe ditën e shtunë në territorin shqiptar, zona e Greqisë, pra gjithë kjo kalon pak më dobësuar se sa në territorin shqiptar, vija të me sasi konsiderueshme kalon në pjesën e Greqisë. Dhe dihet që rreshi që do bie në atë zonë në veriun e Greqisë vjen nëpërmjet prurjeve drejt territorit tonë. E qartë. Porja, faleminderit shumë për përshkrimin e detajuar të situatës dhe të orëve që na presin. Faleminderit. Faleminderit juve. Siç edhe dëgjuat zonjën Porja, jugu do të ketë me sa duket probleme gjatë natës dhe nesër. Gjirokastra u përmend nga zonja Porja, jo vetëm duket se do të përballet me intensitetin e lartë të rreshjeve. Shohim ndërkohë si është situata deri në këto momente në Gjirokastër, prandaj komunikoj me kolegen Brikena Metaj. Brikena, mirëmbrëma, atëherë çfarë ka ndodhur deri tani në Gjirokastër? Ola, mirëmbrëma, Gjirokastra në fakt është gdhirë me rreshje të dendura, të cilat janë intensifikuar pas mesditës dhe sidomos në orët e pasdites ku ka patur shtrëngata të forta shiu, të cilat kanë sjellë edhe probleme më të theksuara krahasuar me problemet që ka patur përgjatë ditës, të cilat duket se kanë qenë disi më të lehta krahasimisht me gjendjen aktuale në të cilën ndodhemi. Është përmbytur në orët e pasdites hyrja e qytetit deri në dalit të tij, zona që njihet si ura e lumit deri në postoblok. Uji ka kaluar mbi 70 cm, mund të themi, dhe ka krijuar vështirësi në kalimin e automjeteve, madje ka patur edhe një bllokim të kalimit të automjeteve për më shumë se 30 minuta, ndërkohë që makinat të cilat qarkullojnë brenda qytetit, por edhe makinat e vogla që vinë për në hyrje të qytetit të Gjirokastrës janë detyruar që të kalojnë për një rrugë dytësore në mënyrë që të dalin përsëri në aksin nacional, pasi ky segment rrugor, ura e lumit, postoblok, është pjesë e aksit nacional Gjirokastër-Kakavije. Probleme të tjera pastaj ka patur edhe në përrejnës të cilët kalojnë qoftë brenda qytetit apo qoftë edhe jashtë qytetit. Kemi atë që njihet si përroi i Çullës, i cili ndodhet mbi lagjen Gërhot, i cili për shkak të prurjeve të shumta, por edhe terrenit ku kalon, pasi ndodhet në një zonë ranore dhe mezhavor, rrezikon banesa të cilat ndodhen pikërisht në këtë lagje, në lagjen Gërhot. Ky përrua në fakt ka qenë problematik sa herë që ka patur rreshje të dendura shiu, edhe se janë marrë masa përsëri, ai vazhdon të mbetet i tillë problematik. Është një skret i cili po ndihmon për të mos kaluar në një situatë emergjente, por nëse intensiteti i rreshjeve do të vazhdojë ashtu siç është edhe në këto momente, kam frikë se situata do të vëjojë të përkeqësohet. Në zonat rurale kemi patur ndërprerje të energjisë elektrike për gjatë gjithë ditëve, madje vijojmë që të kemi disa zona si ajo e Lungërisë, Kurveleshit apo e Çarçovës, të cilat vazhdojnë që të jenë pa energji elektrike. Ndërprerje energjie kemi patur edhe në qytetet e qarkut të Gjirokastrës, qoftë në Gjirokastër, qoftë në Tepelen në Maliaj, apo edhe në Këlqyre dhe në Përmet. Shkarje dheu kemi patur edhe në zonat të tjera në të gjithë qarkun e Gjirokastrës, madje kemi patur në Ballaban një bllokim të rrugës, e cila më pas është hapur edhe zbuluar. Në Gjirokastër kemi 7 familje rome, të cilat i kanë ndërtuar banesat e tyre shumë pranë përhoqjes së daljes së qytetit, të cilat rrezikohen. Në fakt është numër më i madh banesa është si komuniteti, por 7 janë familje të cilat rrezikohen seriozisht dhe që pritet të evakuohen. Është pak e vështirë evakuimi i tyre, pasi ata nuk pranojnë që të largohen nga banesat dhe aty ndodhen të vajtues edhe të prefekturës edhe të bashkisë të qytetit. Është e vështirë, Ola, dhe nëse intensiteti i rreshjeve do të vijojë të jetë i lartë, pritet që të përkeqësohet akoma më shumë, pasi kemi disa zona tradicionalisht që janë përmbytur tradicionalisht në qarkun e Gjirokastrës. Emergjente në këtë rast është lagja e poshtë e qytetit të Memaliaj. Banesat e të cilat janë ndërtuar mbi stratin e dikushëm të lumit dhe që përmbyten, nëse e kujtojnë në 2018, aty ka patur
njerëz familjar banor, të cilët kanë kërkuar i dashur edhe ndihma e helikopterit për të larguar nga bizneset apo nga shtëpitë e tyre. Po, faleminderit Brikena, po? Kaq isha, faleminderit ju. Okej, faleminderit për informacionin e përcjell në studio, ishte kolegja Brikena Metaj, ndërkohë i rikthehemi paruca edhe një herë situatës që mbizotron përgjatë autostradës Tiranë-Durrës. Kolegu Ervindaja ka mundur të na dërgoj në këto momente këto pamje që janë xhiruar prej tij me celular, siç edhe ju kemi thënë më herët, edhe grupi ynë i xhirimit ka mbetur i bllokuar këtu si shumë qytetarë të tjerë. Këto janë pamjet që tregojnë situatën. Vazhdon mbetet e bllokuar pra autostrada, policia madje nuk lejon më kalimin e makinave në autostradë. Do të jemi në afërsi të mbikalimit pranë Tiranë, ndërkohë që rrugët dytësore po përdoret për të nxjerrë makinat e mbetura në autostradë për të rikthyer ato pra në drejtim të Tiranës, ndërkohë që nuk lejohet, siç thamë, që makinat të futen në autostradën Tiranë-Durrës, pasi vazhdon mbetet problematike në një pjesë të saj situata me ujin, uji arriti në moment deri 70 cm mbi rrugë, mbi karrexhat. Atje janë 3 motorpompa të forcave të armatosura, të cilat po përpiqen të largojnë ujin nga rruga. Po, pra pam edhe njerë këtë pamje që përcolli kolegu Ervin Daja, i cili na njofton se është pikërisht rruga dytësore që po përdoret vetëm për të ardhur, ndërkohë që për të shkuar është bllokuar komplet, pohon edhe njerë ai. Her pas here do t'ju ofrojmë të tilla pamje për gjatë këtij edicioni informativ të paktën, janë të xhiruara me celular nga kolegët tanë. Ndërkohë, shohim situatën në Shkodër në këtë moment, apo jo Paruca? Lidhemi me Senat Nikëshishin për të parë si paraqitet situata në Shkodër. Senat, përshëndetje. Po, përshëndetje nga Shkodra, ashtu si në gjithë Shqipërinë, edhe në Shkodër ka disa problematika si shkaki i rreshjeve të shiut, të borës apo edhe erave të forta në 24 orët e fundit. Para rreth një orë 30 minuta, 2 persona janë shpëtuar në bardhej të njësisë Retina, kanë qenë Babe Birca dhe Zinedin Pangaj, të cilët kanë arritur të shpëtohen nga Polumbar, forcat FNSH-je, punojës të ujësjellësit, të njësisë apo edhe të zjarfikësve. Ata kishin dalë për të prerë dru në anën tjetër të lumit Kir, por me pas për të kthyer nuk kanë mundur të kalojnë dhe kanë mbetur të bllokuar për shkak të fryrjes së lumit, por edhe krijimit të një mini ishulli nga vërshimi i lumit, dhe në këtë mënyrë pas alarmit dhënë nga natyre, forcat kanë ndërhyrë dhe për fatin e mirë kanë arritur që shpëtojnë dhe janë shëndoshë mirë, pra pa u dëmtuar. Ndërkohë që sa i përket njësive në Shkodër, natyrisht ka probleme. Në njësinë Shosh të Dugaxhinit mungon energjia elektrike, në njësinë Bërdis, në gjitha fshatrat edhe atje mungon një energji elektrike, ndërkohë që ka dhe prezencë ujë në disa toka që nuk janë të punuara. Në Gurin e Zi ka patur ndërprerje të vogla dhe atje të energjisë elektrike, ka prezencë ujë në 40 hektar tokë në zonën fushore të fshatit Rend, e cila është e pak. Po, kjo është situata e përshkruar nga Senat Nikëshiçi, natyrisht nuk arritëm ta përfundoj bisedën, por është situatë problematike, por jo në shkallë sa që ka parë Shkodra më përpara. Paktën deri tani, paktën deri tani, do të shikohet natyrisht gjatë natës se çfarë do ndodhi në orët në vijim. Po deri tani me disa vështirësi, duke si situata vazhdon të mbetet e përballueshme, pa shqetësime të mëdha. Lidhemi tani me kolegun Enver Doçi për të mësuar cila është gjendja që mbizotron në qarkun e Dibrës në këtë moment. Enver, mirëmbrëma. Mirëmbrëma. Çfarë po ndodh atje, si është situata, cilat janë vështirësitë, sa duket të jetë intensiteti i shirave? Tani për sa i përket situatës në qarkun e Dibrës ka patur dhe në qarkun e Dibrës ka patur probleme nga rreshtet e shiut, po ma problem kryesor ka qenë që në ujësjellësi Burqizës, tubi kryesor në zonën D ka pësuar një vend atje në galerit dhe
Stogjet e kromit kanë pësuar një rëshqitje, një masiv të madh rëshqitjes dhe ati kalon të tubi kryesor që furnizon qytetin e Bulqizës në ujin e prishëm dhe ai rrezikohet nga momenti në moment që të shkëpotet dhe të ngeli qyteti i Bulqizës pa ujë të prishëm. Menjëherë në vendngjarje kanë ngritur dhe punonjësit e ujësiosit, po është e pamundur për arsye të financimit që aty duhet të bëhen menjëherë divijimi i tubit kryesor të ujësiosit të Bulqizës që të bëhet divijimi, por mos të ketë rrezik se aty është një rrezik i madh nga momenti në moment aty ka plasëritje plus tubit kryesor, po dhe godinat që rrin administrata e minjerës ka mësuar plasëritje, po kështu dhe disa godina që rrin minatorët kanë mësuar plasëritje. Ate kanë ardhur dhe disa specialistë nga Tirana të Rishnit dhe po punojnë për menaxhimin e situatës, kanë vendosur disa shrita që ajo është një zonë e rrezikshme për mos të kaluar më dhe minatorët ose makinat që transportojnë krom drejt Durrësit. Pra aty rrezikon të vazhdojë rrëshqitja e stoqeve të kromit. Ati nga momenti moment, ati vazhdon rrëshqitja, janë bërë disa plasëritje, jo vetëm ati ku shikohet tubi kryesor, por mund të themi në 10 metra më tutje ka një plasëritje masive dhe godinat që rrinë minatorët dhe administrata e minjerës komplet o plasëritur dhe nuk guxojnë më të futen brenda dhe në ato godina. Kjo ka ardhur për shkakut që gjatë rreshjet të shiut dhe stogjet e kromit që dalin i netë që dalin nga galeria, gurët, ato i hudhin aty dhe ajo ka ardhur si pasojë e rrëshqitjes dhe mund të themi që janë shfrytzuar pa kritere dhe ajo ka pësuar një humbje që dhe disa muaj më parë ne kena bërë problem në zonën do që u fundos një gabin që rrishin punonjësit dhe një autobus, po kështu që shkonin punonjësit në punë, që u fundos rreth 7 metra thellësi dhe 15 metra gjerësi. Dhe kjo është një problem i madh, prandaj kanë mbritur dhe përfaqësuesit e Rishnit nga Tirana dhe nuk dihet se çfarë do të vendoset. Po ajo pa kryesoja është problemi i ujësjellësit që kur përmend edhe më sipër ujësjellësi i Bulqizës nuk ka fonde për ta menaxhuar devijimin e kësaj tubi të kryesor. Ndërsa për sa i përket në qarkun e Dibrës ka patur probleme në disa gjësi administrative, ka patur rrëshqitje rrugësh, ka patur disa dëmtime banesash, por në rrëshqitjet e rrugësh mënjëherë janë marrë masat dhe kanë shkuar ato firma që mirëmajnë ato rrugë, kanë shkuar dhe kanë pastruar. Ndërsa prefekti i qarkut Dibrës ka mbledhur shtabin e emergjencave dhe për përballimin e situatës her pas here është mund të themi ka kontakt me njësitë administrative në të gjithë qarkun e Dibrës. Kjo është situata për momentin në qarkun e Dibrës. Faleminderit Enver për informacionet e përcjella në studio. Faleminderit dhe juve. Ishte Enver Doçi pra në linjë telefonike me situatën në qarkun e Dibrës, i përqendruar natyrisht tek rrëshqitja e stoqeve të kromit mbi tubin e ujësjellësit të Bulqizës, ai që furnizon pra Bulqizën me ujë që ka plasëritje dhe nëse tubi çahet ose kputet mund të kemi një situatë atje ku Bulqiza mbetet pa ujë deri në riparimin e këtij defekti të rënd. Po, kjo është situata deri në këto momente. Nëse regjia ka gati, do të ftoja shikuesit të ndiqnin edhe një tjetër pamje nga situata në autostradën Tiranë-Durrës, sërish e fiksuar me celular nga operatori Ervin Daja. Që shikoni autostrada është e zbrazët, policia nuk lejon më qarkullimin në autostradë, nuk lejon më hyrjet në autostradë dhe rruga dytësore që si shikoni ka i trafik shumë të rënduar, pothuajse të bllokuar mund të themi nga kjo që shikojmë, po përdoret vetëm për të nxjerrë makinat nga autostrada dhe për t'i kthyer ato pra drejt Durrësit ose drejt Tiranës, ndërkohë që autostrada krejtësisht e boshatisur prej disa orësh tashmë vazhdon të mbetet pa lidhje rrugore Tirana me Durrësin për shkak të një zone të autostradës e cila është krejtësisht e mbuluar nga uji.
Kjo është situata, ndërkohë përballë rrezikut të përmbytjeve nga moti i keq, ka qenë ministra e mbrojtjes Olta Xhaçka, e cila kërkoi nga të gjitha bashkitë marrjen e masave për t'i paraprirë situatës problematike. Ministria Xhaçka tha se forcat e armatosura janë në gatishmëri për të qenë pranë banorëve në çdo moment. Në cilësinë e ministrit mbrojtjes i bëj apel të gjithë qytetarëve, veçanërisht në zonat e prekura apo të riskuara nga rreshjet, që të ndjekin udhëzimet që po u jepen dhe do të vazhdojnë t'u jepen nga zyrat e emergjencave civile pranë prefekturave dhe bashkive përkatëse. Parandalimi i pasojave dhe siguria e jetës të çdo qytetari është detyrë parësore për të gjithë përfaqësuesit e pushtetit vendor dhe për çdo efektiv të forcave të armatosura. Ndaj edhe njëherë i drejtohem çdo qytetari që të bashkëpunojë dhe të respektojë udhëzimet e strukturave përkatëse për të kapërcyer vështirësitë dhe për të përballuar çdo situatë sipas parashikimeve që mund të përkeqësohen në ditët në vijim. Efektivët e forcave të armatosura janë në krye të detyrës dhe do të vazhdojnë të jenë të pranishëm pranë komunitetit, siç kanë bërë deri më sot, për të ndihmuar në rastet e ndërhyrjeve të mundshme. Banorët e Vlorës edhe këtë viti friksohen për mbytjeve në qytet, pasigurt nga masat e marra, ata janë angazhuar edhe vetë për të mos lejuar që ujë të depërtojnë në brendësitë banesave dhe bizneseve, duke vendosur thasme rërë si barierë. Rreziku nga përmbytjet ka alarmuar banorët e Vlorës, të cilët janë angazhuar dhe kanë nisur të marrin masat e para. Vendosja e thasëve me rërë si barierë përpara dyerve të bizneseve dhe banesave është mënyra që banorët kanë zgjedhur për të parandaluar sadopak rrezikun që ju kanoset nga përmbytjet. Nevojë emergjente sipas banorëve mbetet pastrimi i kanaleve, pasi është shkaktari kryesor i përmbytjeve të përvitshme në qytet. Kanali këto valla jashtë i bllokuar. Gjithë ujë që vjen këtej, vjen ujë me shumicë. E kemi pasur një dyerë vetë ne, po erdhën këta të firmës edhe i lanë punimet në mes që në bear. Bllokohet këtu dhe përmbytet gjysmë e Vlorës. Ky mbyt gjithë Vlorën o valla. Po të pastrojë kjo për 100 milionë me krap me kova të hiqe nuk përmbytet gjë. Tepër të rrezikuar, se në 2015 u përmbytëm. Na ikën të gjitha makinat u mbytën, të gjitha materialet, të gjitha shtëpiat, të gjitha. E jemi detyruar të marrim, se masat lart nuk po i marrin te kanali kryesor. Kanali është i bllokuar, është pastruar vetëm aty te rezervori. Teksa rreshjet intensive kanë përfshirë të gjithë vendin, Vlora mbetet një nga qarqet më të rrezikuara nga përmbytjet. Tirana është gdhirë mëngjesin e sotëm me një trafik kaotik për shkak edhe të rreshjeve të dëndura të shiut. Radhë kilometrike të automjeteve janë vënë re në shumë prej akseve kryesore të Tiranës, ku mijëra qytetarë kanë mbetur të bllokuar në automjetet e tyre më shumë se 40 minuta. Mjafton një shi si ky sotmi në kryeqytet që rrugët e Tiranës të bëhen gati të pakalueshme me automjet. Ora shnon 12:15 minuta dhe ndodhemi në qendër të Tiranës pranë bashkisë dhe situata është kjo që shikoni. Kulmi i trafikut në Tiranë ka qenë ora 07 e mëngjesit, ku siç tregojnë pamjet e kamerave të sigurisë, rrallë kilometrike të makinave janë vënë re në të gjitha akset kryesore njëherësi. As prezenca e shtuar e policisë në kryqëzime nuk ka mundur të disiplinojë fluksin e automjeteve në dy portat hyrëse të kryeqytetit, rrugën e Kavajës dhe rrugën e Durrësit, ku shoferëve u janë dashur të qëndrojnë të bllokuar për më shumë se 40 minuta. Situata e trafikut ka filluar që herë, dhe rreth orës 7 të mëngjesit, sot mund ta përkthejmë situata e trafikut me kaos, pra ka shumë probleme, makinat lëvizin çdo 1 metër për një itinerar 10 minutësh. Ka fluks trafiku që ndodh rrallëherë në bulevardin Zokun e Parë, gjithë diagonalës që zbret nga farmacia dhe drejt kryqëzimit me Don Bosco, pra të paktën është mbi 1,5 kilometër situatë e rënduar trafiku. Krahas problemeve të mëdha urbanistike që trashëgojnë kryeqyteti, me një unas të madhe ende gjysmake, volumi i shtuar i trafikut është ndikuar edhe nga rreshjet e rënduara të shiut, si dhe rinisja e punës pas 5 ditëve pushim zyrtar. Ora është 1 e mesditës dhe shikoni se si është gjendja e trafikut në një nga rrugët më të mbipopulluar, që është rruga e Dibrës në kryeqytet. Trafiku nis nga Ishki në studio deri në qendër.
dhe një personi që ka një automjeti duhet me të paktën 1 orë për të përshkruar këtë distancë. Të bllokuar në trafik kanë mbetur edhe vetë automjetet e policisë, pavarësisht të urgjencës që kishin. Rruga me pak trafik në Tiranë ka. Stuhit dhe rreshjet e dëndura të shiut kanë dëmtuar një pjesë të çatisë së spitalit të Pukës, duke shkaktuar panik tek pacientët. Kryebashkiaku apeloi për ndihmë nga Ministria e Shëndetësisë, pasi bashkia nuk mundet të sigurojë fondet për restaurimin e çatisë. Erat e forta dhe rrëbeshishirave të furishëm që kanë përfshirë vendin kanë zbuluar një pjesë të spitalit të Pukës, teksa qetëjerë e parti të infektivit ku është instaluar dhe qendra shëndetësore e Pukës, konsultori i fëmijëve dhe qendra e vaksinimit është dëmtuar plotësisht. Rënja e mbulojës ka krijuar një situatë paniku tek të sëmurët, por autoritetet kanë qetësuar pacientët. Shkalla dëmtimeve është bukur e madhe. Spitali Qendror është zbuluar totalisht, prandaj gjej rastin edhe të bëj thirrje Ministrisë Shëndetësisë për mbështetje totale me bazë materiale. Ne po marrim gjitha masat si bashki, ku stafi i emergjencës shpërndahet për gjitha njësitë administrative, po punon fuqishëm për të zhduk edhe për të minimizuar pasojat negative të këtij motit shumë kapërcës. Ka sjell probleme kryesisht për pacientët realisht kjo situatë? Normalisht është një situatë paniku, ku ne u mundum u përpoqëm qoftë me stafin, qoftë edhe me pacientët, ti normalizojmë, ti sistemojmë vende aty ku janë të siguruar. Momentalisht nuk ka një zgjidhje pasi erat e furishme dhe shirat e bëjnë të pamundur ndërhyrjen, teksa është urdhëruar evakuimi i stafit dhe urendive nga kjo pjesë e spitalit të Pukës. Për shkak të situatës së krijuar nga rreshjet e dendura dhe moti i keq, ku disa zona tashmë janë të përmbytura, Ministria e Arsimit ka vendosur të pezullojë mësimin ditën e nesërme 1 dhjetor në të gjithë vendin. Në njoftimin e Ministrisë theksohet se dita e humbur e procesit mësimor do të zëvendësohet për shkak të përkeqësimit të motit në të gjithë vendin, si dhe nga informacionet e marra nga drejtoritë arsimore rajonale dhe zyrat arsimore mbi situatën e rreshjeve të dendura të shiut. Ministria e Arsimit, Sportit dhe Rinisë njofton pezullimin e procesit mësimor në datën 1 dhjetor në të gjitha institucionet arsimore të arsimit parauniversitar, thuhet në njoftimin e Ministrisë. Zona problematike si Puka dhe Gjirokastra kishin pezulluar mësimin pak përpara se Ministria e Arsimit të merrte vendimin për të gjithë Shqipërinë. Kryeministri Rama ka sfiduar kreun e Partisë Demokratike lidhur me akuzat e këtij të fundit se qeveria do të paguajë 400 milion euro për inceneratorët në Tiranë, Elbasan dhe Fier. Rama tha se nëse akuzat e Bashës dalin të vërteta, ai do të jepte dorëheqjen. Kreu i Partisë Demokratike nuk ju përgjigj sfidës së Ramës, përveç se ngatërroi mbledhjen dhe shumëzimin teksa bënte llogarit. Edi Rama dhe Lulzim Basha e kthyen kuvendin në klas. I pari me prirje nga letërsia, i dyti nga aritmetika. Lideri demokrat akuzoi kryeministrin se po i jep një dorë të vetme 3 inceneratorët që do ndërtohen në vend. Si mundet kryeministri dali këtu dhe mos kthej përgjigje për pyetjen themelore? 400 milion euro. Po. Dokumentat e tua. Të tua. 7 vjet koncesion Fierin, 6 vjet Elbasanin, ose 7 vjet të dyja bashk 100 milion euro. 30 vjet Tiranën me 10 milion euro në vit. Para që do t'i paguajnë shqiptarët. Unë jam nxënës i Konicës, edhe i Fanolit. Pjesë e kësaj shkolle është gjua sarkastike. Nuk jam si ata, por mësoj nga ata dhe mësoj çdo ditë. Për shifrën e 400 milion eurove, Rama vuri bast karrigen kryeministrore, bast që e fitoi ndërsa Lulzim Bashës nga nxitimi në lapsus e sipër nuk i dolën mirë llogarit me numrat. Gënjeshtar ti apo gënjeshtar unë? Okej. Nëse janë 400 milion euro, unë jap dorëheqjen Lulzim. Ti e jep dorëheqjen? Çoje kokën këtu dhe më shiko mua. E jep dorëheqjen jo vazhdoj pastaj, se e ke Zalioti, thot aty do dal. Dhe s'del asnjëherë. Pra, 7 vjet, nga 7 milion po e marrim euro, po ta jap me
Dollar po ta jap, dakor. Mos e jep dorëgjë, se që kanë dollar, që kanë euro. 7 janë 42. 7 29. Sepse pas 6-ën, ndërtimi, operimi, transferimi inceneratorit për përpunimin e mbetjeve urbane të Bashkisë Fiere. 6 herë 6, 36. 49 plus 36. 49 plus 36 bëjnë 95, bëjnë 85, s'ka rëndësi. U shkrit se për ju janë patate këto. Ke ndërtimin, operimin, transferimin e inceneratorit për përpunimin e mbetjeve urbane në Tiranë. 30 vjet, 1 milion. 10 milion po t'i marrë, herë 30 bëjnë 300. Të kërkojnë ndjes unë se s'qekan 400, po qekan 385 milion dollar, jo euro. Po ta ule dhe kursin e këmbimit dhe s'qekan 385 milion euro, po janë 350 milion euro. Dhe për këtë kërkon dorëheqjen time, nga që do zhvasësh 50 milion më pak se sa që llogarita unë, për këtë mjafton ndjesa ime. Kur thosha është artist, kujtonin se unë tallesh. A e pat artist. Sy për sy. Me shifra në dorë. Vendimi për prishjen e një ndërtese në kryeqytet ka bërë që pronari i saj të konfliktohet me inspektorët e IMT-s të bashkisë, të cilët kishin marrë masa për të shëmbur ndërtesën. Biznesmeni Klajdi Zoga ka pretenduar se vendimi për prishjen e objektit të tij është i njanshëm dhe i jashtëligjshëm, pasi çështja është ende në gjykim. Prej vitit 1991, biznesmeni Klajdi Zoga ushtron aktivitetin e tij në shitjen e dur aluminëve në një ndërtesë në afërsi të stadiumit Dinamo. Këtë të njëjtë, IMT-ja e bashkisë ka ardhur për të shembur ndërtesën, pasi në vend të saj do të bëhet një pallat. Biznesmeni i firmës së dur aluminëve Klamizo pretendon se vendimi për prishjen e objektit është i jashtëligjshëm dhe i njanshëm, pasi çështja është ende në gjykim. Neve kemi dokumentacion që në vitin 91 kemi marrë një leje ndërtimi për këtë ndërtesë. Dhe çuditërisht IMT-ja vjen në muajin maj dhe sjell një dokument ku thot dil për jashtë se do bëhet ndërtim, sepse është marrë leje ndërtimi nga një firmë ndërtuese. Në atë kohë neve kundërshtuam dhe morëm pezullim në gjykatën administrative. Na vjen para 3-4 ditëve dhe më thot dil për jashtë, thot, sepse do prishet ndërtesa. Momentalisht neve jemi në procese gjyqësore në disa procese. Jemi në procese përgjyqësore për të zgjidhur tokën, jo ndërtesën. Neve pretendojmë që i kemi bler tokën nga bashkia, kemi marrë një leje ndërtimi. Biznesmeni Zoga pretendon se vendimi është marrë indikuar nga pronarët e firmës ndërtuese, që kanë marrë një leje ndërtimi në sheshin ku është ndërtuar, edhe biznesi i tij. Neve kemi zbuluar jo përpara se 6 muajsh që nuk janë as këta pronar tokës, po këta kanë fituar me një gjyq të vitit 97-98, me gjyq që i kanë dokumentat falso. Ne kemi zbuluar dhe kemi çuar prokurorisë, kemi bërë kallëzim penal për falsifikimin e këtyre dokumentave që pretendojnë që janë pronar toke. Por problemi është që firma ndërtuese ja u blen këtyre që pretendojnë që janë pronar toke, në të njëjtën kohë kur unë kisha të inskriptuar me blokim këtë tokë, dhe në vitin 2014, këta në hipotek e shuajnë emrin tim fare, e heqin nga lista. Duke hequr këtë emër nga lista, këta në 2017 e marrin lejen e ndërtimit për arsye sepse nuk figuronte fare emrin, figuronte bosh marrjen e ndërtimit dhe për pjesën time. Unë në 2017 kam dokumentin origjinal aty, mund t'ja tregoj, e marr nga hipoteka po prap në prill që e kisha të inskriptuar emrin tim shkruar, bëj kallëzim penal dhe del prokuroria me njoftim që t'ja tregoj aty që është bërë shpërdorim detyre duke shkruar emrin tim dhe duke nxjerrë të pastër që këta të marrin në ndërtimi. Zoga e lidh këtë vendim edhe me një ngjarje të ndodhur në prill ku biznesit të tij i është vendosur tritol dhe ngjarja ende nuk është zbardhur. Kam bërë kallëzim penal në polici, e ka marrë prokuroria. Unë kërkoj të zbardhet, sepse këtu ka çështje
shumë të rëndësishme ligjore. Klajdi Zoga thot se kanë ndjekur të gjithë hapat ligjor në lidhje me këtë çështje, ndërkohë që është në pritje të vendimit të gjykatës. Dhe në përfundim të këtij edicioni donim të propozonim të shikonit një video që policia e shtetit në fakt ka hedhur në faqen e saj zyrtare të Facebookut me mbishkrimin në autostradën Tiranë-Durrës, polici zjarfikës ARSH në përpjekje për të zhbllokuar rrugën nga sasia jashtëzakonshme e ujit me qëllim ardhje në ndihmë të përdoruesve të rrugës. Sakrificë, rreshjet e shiut vijojnë intensivisht. Të janë pamet pra se si po përpiqen forcat e ndryshme të ndalojnë atë rrjedhë të madhe të ujit në autostradë, situatë do të thonë e përsëritur kjo në autostradën Tiranë-Durrës, makinat e zjarfikësve përpiqen që ta thisin ujin, pra ndërkohë që edhe mjetet e rënda përpiqen të krijojnë në një farë mënyre barriera për të mos lejuar atë rrymë të fortë që të vazhdojë të derdhet në autostradë, gjë që ka bërë pra që i gjithë qarkullimi i automjeteve të ndërpritet prej orësh të tëra tashmë. Tirana dhe Durrësi nuk kanë më lidhje rrugore me njëra tjetrën. Dhe kjo është situata, përpjekjet që po bëhen pra për të ndaluar ujin të vazhdojë të hyjë në autostradë. Megjithatë, duhet thënë se parashikohet një situatë jo fort e lehtë në orët në vazhdim, nata, dita e nesërme, parashikojnë të paktën sinoptikanët se do të ketë rreshje të shumta shiu, çka mund sjell edhe përmbytje sidomos në jug të vendit. Megjithatë, mbetet për tu parë, ne do ta ndjekim hap pas hapi të gjithë situatën. Grupet e xhirimit janë të vendosur në çdo qytet për të ndjekur hap pas hapi situatën. Vazhdoni të qëndroni në News24, për më tepër klikoni në internet në balkanweb.com, do të gjeni atje lajmet më të fundit, shumë informacione të gjithë ngjarjeve të ditës drejt për drejt. Mund të ndiqni News24 radio shqiptare, si dhe të lexoni online gazetën shqiptare. Ne ju falenderojmë për vëmendjen, natën e mirë. Mirupafshim.